Meme, ju lutem, Mali, pret bidonin, bidonin e famshëm. Mos shifni këtej, kthehuni andej, ju lutem. Kthehuni. Kthehuni anej. Bëre gabimin që më thoshe më Artan, kur të unë bisedoj me dikën, ti mos ndërhyj. E bë. Po e mora vesh hallin, pra. Kthehuni se edhe pak marova. Bisedoj me mua. Kaq. Ja, atë ti je në rregull. Jo, nuk lejo. Jo, jo, jo. E ka pa për qafë. Jo, fare, largohu, mos e prek me ashtu. Në rregull, në rregull, jo se isha të ba, e marova, e marova, e marova, Bërken. Nëse e po ti këtu. E ka pa për qafë se ke të po. Në rregull, se shyqyr Zotit ta bot, e ta bot Zoti, e. O tana, e, o Bidoni, ej, Mali, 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 me me bidoni këtu, Mali. Ka dhe një shok të Jo, mos Mali. A pe çka ke tu bë? Bidoni, ej, me pruj pjacë edhe pak vjen ajo tjetra. E u fshiva syt, qa ke? Bidoni! A me shikua qa po do? A po do me shikua qa? Bidoni! E pava, e pava! E syt pra, më lera Mali, meme! Që e pullojnë Bidoni, tash jam, ah! Jo, fresh, fresh! Ju du fort! Unë do ndryshoj dhe kam ndryshu, Po, sot s'kam shajt asnjë!